Qeveria është shumë e impenjuar me fushatën e Rashidit, që ai të fitojë zgjedhjet e të bëhet menaxhues i të gjithë punëve në fermën e Yamanëve. Për t'i arritur qëllimit, qeveria bën një veprim që Rashidi nuk e pret as pak. Ajo jep një çesk të mbushur me monedha ari në shërbim të asaj fushate, duke theksuar se duhet t'i dorëlëshuar me njerëzit që t'i bëjë ato për vete. Në një kohë që Gafuri ndodhet pranë popullit që jeton në shtëpitë prej kashte, duke bërë reklam për vete, Rashidi vjen me shumë dhurata për to. Ai u shpërndan ushqime nga më të ndryshmet që ka sjellë për to, në këmbim të votave të tyre, gjë që Gafuri e kritikon shumë. Gafuri e quan korrupsion të hapur, ndërsa Rashidi e mohon diçka të tillë. Teksa ato bëjnë fushat për t'i bindur për votat, Mehmeti bind Betylin se nuk duhet të tregojë kurrësi se ai është Hakan Gümüşoğlu. Këtë e bën duke paguar njerëz që ta friksojnë atë si mos më keq, me armë në duar, me persona të maskuar dhe me kërcënime të njëpasnjëshme. Kërcënimet marrin fund kur Betyli përgjërohet për jetën e saj dhe betohet se nuk duhet tregojë njeriu për të vërtetën që fsheh Mehmeti. Sharmini ndërkohë vetëm sa shqetësohet çdo orë e më shumë. Atë nuk e zë gjumin nga frika se ku ndodhet Betyli dhe çfarë po ndodh me të. Që ta qetësoj, Fysuni i shkon pranë, por me kot, sepse nuk funksionon dot. Orë të tëra kalojnë dhe shqetësimi i Sharminit vetëm sa vjen e shtohet. Fysuni nuk e merr dot aq seriozisht dhe thuaj se betohet se asgjë nuk po ndodh me Betylin, por fjalët e saj vetëm sa e bezdisin Sharminin. Personi që po mban peng Betylin dhe po e frikson atë aq shumë, Mehmeti, shkon pranë shefes së punës së tij. Ai kërkon leje që t'i tregojë Züleyhas identitetin e tij të vërtet, pasi nuk do një marrëdhënie të ndërtuar mbi gënjeshtra, por shefja e tij nuk pranon. Ajo ngulmon se diçka e tillë do të ishte shumë e rrezikshme për punët sekrete të shtetit. Teksa flet për të, Züleyha po merret me një mision të saj, pa i thënë asnjëriu. Ato e lajmërojnë se e kanë gjetur Erdilin, personin që tentoi ta përdhënonte natën kur e grabiti bashkë me djalin e Çollakut, Oshanin. Për shkak se tentoi ta përdhënonte, për shkak të fjalëve që foli kundra saj, dhe çdo gjë që bëri atë natë, ajo vendos vetëm ta dhënojë, por jo ta vras. Züleyha i bën të qartë se nuk do e vras për shkak se ka dëgjuar që ai nuk ka dëmtuar apo prekur ndonjë femër, por nëse ndodh që ai prek, atëherë do e vras.